Hadithi numër 5 nga Ebu Hurere radiallahu anhu për cilët se i dërguari Allahut a.s. ka thënë Allahu madhështor dhe i lartësuar tha Unë jam aq i pasur sa që nuk kam nevoj për të pasur aleat, shok, ortak Prandaj kush e kryen një vepër për hir të dikujt tjetër ashtu siç e kryen për mua nuk do t'ja pranoj atë vepër e as shokun të adhuruarin e tij.